Në historinë e shtetit shqiptar asnjë vizitë tjetër nuk ka prodhuar më shumë tension, nervozizëm dhe shpërthime si vizita e presidentes në detyrë të Kosovës Vjosa Osmani në Tiranë. As udhëheqësit serb, grek dhe kinez nuk kanë shkaktuar kaq shumë sulme në nënbrez dhe histerizma si vizita e presidentes dhe politikanës shqiptare Vjosa Osmani, e cila erdhi në Tiranë dhe denoncoi poshtërsitë e Edi Ramës dhe Aleksandr Vučić kundër shqiptarëve të Kosovës. Kurr më parë nuk ka ndodhur që partia në pushtet dhe kryeministri të lëshojë qend një kryetari shteti që vjen për vizitë zyrtare. Kjo nuk ka ndodhur as gjatë vizitës së presidentes serb Aleksandr Vučić, me përjashtim të disa protestave të grupeve të izoluara. Edhe me kanun është e papranueshme ajo që Edi Rama bëri gjatë vizitës së Vjosa Osmanit në Tiranë, duke i ndërsyer zagarët mediatik dhe politik, aq më tepër që Osmani përfaqëson gjysmën tjetër të kombit dhe jo një vend armiqësor. Po çfarë tha Vjosa Osmani në Tiranë që tërboi Edi Ramën, duke sharr pështyrë injoruar braktisur seancën ku do mbante fjalim e tjerë, situatë kjo poshtëruese dhe degraduese për shtetin shqiptar e cila u përdor edhe nga Basha, Berisha dhe Meta. Vjosa Osmani ja ka thënë në sy Edi Ramës rolin e tij pro interesave të Serbisë, duke nisur që nga mbështetja e projektit të mini Schengenit ballkanik, ku përjashtoi Kosova. Kjo është arsyeja sepse Rama takimin me Osmanin e ka zhvilluar me dyert mbyllura, si të ishte duke pritur ndonjë nga klientët e qeverisë për pazarin e radhës. Në konferencën që Vjosa Osmani pati me Ilir Metën para se të takonte Ramën, u shpreh se kam akoma të njëjtin qëndrim për mini Schengenin. Do t'ja përsërisë të njëjtën gjë edhe nesër kryeministrit Rama. Kemi shumë argumente. Ai e bindi kryeministrin Hoti. Ajo çka do të kërkojë megjithatë si ushtru se e detyrës së presidentes së Republikës dhe sekretare kuvendit, institucionit më të lartë përfaqësues në vend, është ta kemi dokumentin, sepse ne vetëm flasim dhe nuk kemi asnjë dokument rreth asaj se çka është ky mini Schengen, çka është kjo iniciativë, çka përmban. Ajo që kemi dëgjuar nga media për mini Schengenin ka qenë një çështje që sipas vlerësimit ton i shkojnë me më shumë leverdi Serbisë sa Kosovës dhe Shqipërisë. Këtë gjë Vjosa ja ka thënë sy bablokut ton, ndaj babloku e ka bërë takimin të mbyllur që mos të diskreditojë figura e tij në sy të shqiptarëve. Edi Rama nuk është hipnotizuar nga Vučić, por i qëndron linjës kundër Kosovës, pasi kërkon të paraqitet si lider global dhe që sheh larg si pajtues i Ballkanit mbi krimet mizore të Serbisë ndaj shqiptarëve. Më i rëndë është fakti se Vjosa Osmani i ka kërkuar Ramës të miratojë një rezolutë për dënimin e genocidit serb në Kosovë dhe babloku nuk ka pranuar, pasi humbet pikë si lider global dhe zemërohet miku Vučić, mbrojtës i krimeve të babait të tij politik Miloševićit. Vjosa Osmani deklaroi se kuvendi i Shqipërisë të miratojë deklaratën, rezolutën ose vendimin, sido që quhet, me rregullat e kuvendit që do të dënonte genocidin serb në Kosovë. Kuvendi ynë tashmë e ka miratuar këtë deklaratë ku flitet për krimet e kryera nga Serbia dhe ku kërkohet që kryesit të dalin para drejtësisë dhe është krejtësisht e natyrshme që vendi i dytë që ta bëjë këtë të jetë Shqipëria. Kjo kërkesë është injoruar nga Gramoz Ruçi për të futur në agjendën e kuvendit me urdhër të Ramës. Nga ana tjetër, Rama ka disa javë që bën politik me çështjen e kasetës së masakrës së Krushës, për të cilën pretendon se është fshehur nga Lulzim Basha. Madje ka ngritur edhe një komision hetimor, por ndërkaq nuk dënon genocidin serb. Vjosa Osmani denoncoi në Tiranë edhe rolin e Edi Ramës për ndarjen e Kosovës, mbrojtur me gjak dhe për cilën kanë dhënë jetën mijëra shqiptar. Rama si lider global punoi për ndarjen e Kosovës në këmbim të njohjes nga Serbia të pjesës që do mbetej dhe kështu Rama do të dilte në pas i paqëtues i Ballkanit. Mbi këtë pazar i cili u rrëzua nga SBA dhe Gjermania, Rama synonte të nominohej për çmimin Nobel për paqen. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.